Të tërit, dashuria jashtë rregullave të islamit. Djalë, një djalë i ri dhe një vajzë e re. Dashurohen mes veti, takohen mes veti, flasin mes veti, rrin mes veti, vetmohen, ecin, shetisin, bëjnë atë këtë, të e ditë ata se këtë kjo është haram. Qëka është kjo është epsh? Pse se Allahu i madhëshëm ta ka të regu shumë qartë mënyrën se si ti mund është më ardhë deri tek knaqja e epshit tanë. Dhe se kjo dashuri e jotja ndaj asaj vajzës, ose dashuri asaj vajzës ndaj teje, i ka regullat të që duhet të ndjekur për të arrit tek legalizimi dhe legitimimi a kjurve lidhjeve. Për ndryshe, ngjere dhe më thonë pasion edhe epsh. Edhe kjo normalisht është mjaft evidente, mjaft e dukshme, është sfit gogja e madhe për gjithë na procesirin një nga një. Na ketë kemi ndëgju për shumë raste ku një shqiptar e ka vra vëllahun e tij shqiptar kur është elaboru pse ishin zonë për një femër. Ishin zonë për një femër. Rivaliteti i tyre për dominancë dhe për famë u bë sebeb që ata me vra, edhe ka pas raste fatale ku ata dy kanë qenë shokë më herët. Një gjë e dynjas, këtë rast edhe haram, si zinaja, u bo shkak që ata me vronjë një tjetër. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, në surën Al-Ahzab, ajeti 32, Fela takhda'na bil qawli, fe yatma'a alladhi fi qalbihi marad. U thotë grave, në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mos e përgdhelni zërin, kur të fletni me burrat e huaj, e t'ju lakmon ai që e ka zemën në smur. Edhe këndodhë, dhe më thonë, ma shkulli, ashtu e ka kryu Zotë Jëdhul Gjelal, ka dopsi ka shi gjinisë femërore. Edhe, andaj në kina sharu kuptimi i hadithit, që zakonisht islamofobt edhe disa orientalistat kanë tentu t'japin kahje negative, hadithit për Amiri Sallahu, që që për gratë, dhe i përshkun ato me pengesat që i kanë ata në procedurat fetare edhe në procedurat gjyqësore. Në fund thot, edhebe bi lubbi regjulin hazim. Këto gra, me gjithë to pengesat që i kanë në procedurat gjyqësore, po edhe në disa procedurat fetare, dhe më namazi, agjerimi, për shembull, që ato nuk falen kur janë në ciklin menstrual dhe nuk agjerojnë, e pastaj kompenzojnë agjerimin dhe nuk e kompenzojnë namazin, dhe se të puna e dëshmis për shkak të sundimit të ndjenjave dhe emocioneve, duhet me qenë dy që njëra tjetën të korrigjojnë nëse ato, nëse njëra duhet dëshmon, a kë kanë dohë me shumë fakte dhe argumente, se si femrat për shkak të ndjenjave dhe emocione, kure duan dika në shumë, apo e orientit në shumë, ato janë gashme dhe me dhonë deklarata dhe dëshmi të rrenshme. Për mësë me ndodhë kjo, një serial, që fa du seriali që lusët në të vetë të në lokale? Këshire e shef këtë për ditë. Gjdo, dhe më thonë, epizod e shef se si femrat, përshka konkurencëve që kanë me zveti, do janë gashme, me thonë deklarata dhe dëshmi e të venshme, do të kështu, për qefi, ishë pa pas në presion të madhë. Dhe për këto arsye, dhe më feja ka të regu se ato të me qenë dy për me thonë deklarata plot, për më smelon njëra tjetër me e kesh përdo situatën me dhonë deklarat të rrenshme dhe me bind, dhe më thonë, me bind jurin apo me bind gjukacin, dhe më thonë se deklarat e saj është e sakt. Këta gëra me këto pengesa dhe situatat veçanta që i kanë, thotë për nga mirë së rëllorësëm, ja marin mendjen edhe burit ma mendje pretë dhe ma të vendost. Që këto gëra, me këto situata dhe rrethona që i kanë, për sëri janë në avantaj ndaj mashkullit. Andaj, për shembull, femra është simbolika e që thuhet, që ka i thuhet, si përshkute nga Greqia e lashtë e vjetër, femra Akilit. Dhe të është pika ma e dopte një mashkullit. Dhe kështu që
Ashtu ka kryu Allahu, dhe kjo pasaj ka sharimin e vetë, se kjo e sinkronizon jetën e botës e dynjas. Andaj një mashkull, një femër bashk, atë bohen tamam, edhe ata dy tamam, pasaj prodhojnë, dhe thot, vazhdim me prodhimin e llojit njerëzor, edhe vazhdojnë jetën në bitokë. Nejse, qka thot Allahu dhe gjelat tash grave, o ju gra, kur të folni me të burat e huj, mos e dridh një zonin, mos e lakon një zonin, se ti ashtashtu je pike dokë për mashkullin, plus ti edhe provokon, që ndodhë fejat ma u ledhi i ti kalbi merot, të lakmojnë ata kush, jo gjithë, ata që kanë zemët e smunta. Ta shketë rast, me qëfar smundja është, me smundje të epshit. A i ka problem me rezistu bukurin e një femnes, ose zërin e bukur të saj, ose, që thuhet ashtë zërin e saj melankolik, që e knejna përkajnë nga, ose provokimet e saja në të folrit e vetë. Ashtë te i mase e fështirë me rezistu. Ju dini shumë i të regimin e Jusufit a.s. me gruën e mbretit e Gjipit. Është fështirë me rezistu. Nësë me konë që Allahu në arun, në nënë është shumë fështirë. Andë edhe Jusufi a.s. tha, me adha Allah, mrujtë zoti, inë rabbi ahsen e me thuaj, se pronarja më ka dhonë mu kujdes veçantë, në zguzoj me trathue, kujdesin që më ka dhonë në me bo gabim me gruën e ti. Pra, fletë për smundjen e epshit.